Faqe e zyrtare e qeverisë me që donista mund të ledzohet edhe në gjuhën Shqipe, nërsa antarët e kabinetit, pjesë e komunitetit shqiptar, diskutojnë në gjuhën amtare. Kjo gjë është bërë ditur në mbledhin e qeverisë me që e cila është viduar në datën 29 janar. Antarët e qeverisë pjesë të komunitetit shqiptar, si komunitet prej më shumë se njëzit përqin qytetarëve të vëndit ton, diskutuan në gjuhën e tyre amtare. Thuhet në njoftimin e qeverisë Macedonase, ndërko kërë Zoran Zaev, teksoj se zbatimi i ligjit për përdorimin e gjuhëve në mbledhjet e qeveris, pushteti e ekzekutiv, përvec e lejon të drejtën ligjore, një kosisht je pëshombu se përdorimi i gjuhëve të bashkësive. Ku kjo është regulluar me ligj, është drejt qytetërimi dhe konfirmim që vëndi unë, jo vetëm në mënyrë deklarative, por edhe në praktik i siguron të drejtat e të gjitha bashkësive.